Kufizimet në lirin e shprejjes dhe të shtypit friksimi i gazetarve si dhe korupcioni për hapur në të gjitha degët e qeveris ishin si pas Departamentit Amerikan të Shtetit Problemet Kryesore me të drejtat e njeriut në vitin 2017 në Shqipëri. Kufizimet në lirin e shprejjes dhe të shtypit përfshirë auto-censurën dhe friksimin e gazetarve Shkaktuar nga interesat financiare dhe politike si dhe korupcioni për hapur në të gjitha degët e qeveris, ishin si pas Departamentit Amerikan të shtetit problemet kryesore me të drejtat e njeriut në vitin 2017 në Shqipëri. Në raportin e përvitëshon për të drejtat e njeriut, thuet se mos në dëshku e shmëria mbeti një problem serios. Djekja penale dhe veçanërisht gjetja fajtore zyrtarve që kanë krye shkelje ishte sporadike. Zyrtarët, politikanët, gjukacit dhe persona me interesat të fuqishme biznesi ishin shpesh në gjëndjet të shmangnin djekjen penale, thuet në raport. Departamenti Amerikan i Shtetit thotë gjithashtu se gjatë vitit 2017 korrupsioni ishte i përhapur në të gjitha degët e qeverisjes në Shqipëri. Ai nënvizoi po ashtu se politizimi i emërimeve në gjykatën e lartë dhe ato kushtetuese vënë në rrezik pavarësinë dhe integritetin e këtyre institucioneve, e se Ministria e Drejtësisë nuk mori masat e duhura disiplinore ndaj gjykatës vend. Në raport thuhet se në përgjithësi autoritetet mbajnë kontroll efektiv mbi policinë, Gardën e Republikës, forcat armatosura dhe shërbimin e zbulimit, megjithëse zyrtarët her pas burime shtetërore për përfitime personale personale dhe pjestar të forcave të sigurisë kryen shkelje. Dash kritikon edhe policin që si pas ti jo gjithmon në zbatoj ligje në mënyrë të balancuar. Lidjet personale ato politike ose kriminale infrastruktura e dobut mungesa e paisjeve ose menagjimi i papër shtatë shumë kontribuan në korespondimin e vazhdueshëm dhe sjelive jo profesionale. Përsa i takon lirisë e medias, Dash vlerëson se ka pasur një oftime se qeveria, biznese dhe grupet kriminale u përpoqën të ushtrojnë dikim. Media pavarur ishte aktive dhe shprehu një larmi të gjerë pikpamje vesh me gjithse pati disa përpjekja për të ushtruar presion të drejt për drejt dhe indirekt politik dhe ekonomik ndaj saj, përfshi kërcenime dhe dhundaj gazetarve që punonin për histori investigative për krimin dhe korupcionin. Po ashtu presioni politik, korupcioni dhe mungese e fondeve ndrydhën median e pavarur të shkruar dhe problem beti autocensura.